Dhe ajo që, unë i them sot, edhe një herë për ta mbyllur, Lulëzim Bashës dhe Peço, Vasilit është mos vazhdoni të dilni dhe të shani, mos vazhdoni të dilni dhe të shantazhoni, mos nxirrni lloj-lloj të papunësh të kësaj foltoreje që për të siguruar rrogën e tyre punoni si sharës profesionist këtu në këtë foltore për të sulmuar Partinë Socialiste. Mos vazhdoni ta bëni këtë, mos na tundoni, sepse për atë zot ajo marrëveshje është një marrëveshje që sigurisht ka krijuar kushtet pozitive në raport me klimën dhe natyrisht dhe në raport me partnerët, po për mua personalisht ajo nuk është reformë. Ai është një kthim i madh mbrapa i vetëdijshëm që kemi bërë gjithë ne që jemi në këtë krah dhe e kemi bërë për gjithë arsye që thotë zonja Hajdari në funksion të faktit që Shqipëria mos bëhet prapë muhabet kafenesh lart e poshtë nëpër Europë, por një fije peri e ndan realizimin deri në fund të asaj marrëveshje, nga grisja e asaj marrëveshje, dhe këtë fije peri duhet ta ruaj mirë Lulëzim Basha bashkë me Peço Vasilin dhe me të gjithë ata, se nuk ja u kemi për borx që të na sulmojnë çdo ditë, të shpifin çdo ditë, të akuzojnë çdo ditë, ndërkohë që dua s'dua unë personalisht është fakt që shumica dërmuese e shqiptarëve as nuk e pëlqejnë atë marrëveshje dhe nuk i duan listat e mbyllura. Faleminderit.